E gjitha kjo është një teatr banal, është një telenovel që Edi Rama po e vendos para shqiptarve për të hequr vëmendjen nga problemet që sa po parashtrova. Edi Rama është kapur në flagrancë duke bashkunuar me krimin organizuar për të vjedhur zgjedhjet e vitit 2017, është kapur dhe është ekspozuar para gjithë kancelarive perëndimore si një kryeminist ilegjitim, një qeveri ilegjitime, një parlament ilegjitim, në kushte normale, balkanike, jo europiane, se europiane du t'ishte në burg tani, në arrest, du t'ishte në arrest. Po t'ishim kushte europiane, ky kryeminist sot du t'ishte në arrest. Por në kushte balkanike, ky sot du t'ishte një njeri i larguar nga detyra kryeministrit për t'i hapur rrugë një zgjidhje politike. Unë nuk i kam kërkuar asgjë dhe nuk do t'i kërkoj asgjë presidentit Republikës. Sepse unë nuk besoj se zgjidhja kësaj krize vjen përmes akteve të presidentit Republikës. Edi Rama ka faktuar që nuk do t'ja di për kushtetutën, nuk do t'ja di për ligjin, nuk do t'ja di për gjykatat, nuk do t'ja di për drejtsinë, nuk do t'ja di as për miqtë ndërkombëtar. Nuk ka asnjë ulje me Edi Ramën sa kohë që Edi Rama është kreu i qeverisë ilegjitime.